Me 19 korrik, Ramush Haradinaj do të bënte publik vendimin e tij për të hequr dorë nga posti kryeministror dhe kjo pas ftesës nga gjykata speciale e Hagës për të paraqitur atje edhe një herë, në fakt, për të tretën herë radhazi. Por çfarë solli kjo dorëheqje e tij? Çfarë ndodhi në urat politike të Kosovës dhe të rajonit, le ta quajmë kështu? Çfarë po ndodh tani? Për këtë, për ngjarjet që kanë kapluar dhe që kanë rendur pas njëra tjetrës, do të flasim me kryeministrin në detyrë të Kosovës, Ramush Haradinaj. Zoti Haradinaj, faleminderit që pranuat ftesën tonë dhe është kënaqësi që sot të zhvillojmë këtë bisedë së bashku. Faleminderit po ashtu. Faleminderit. Në fakt, unë e përmenda jo qëllimisht ftesën nga Haga. Për të tretën herë, ju në korrik u thirrët. Ndoshta tani duke hequr dorë edhe nga posti kryeministror, ashtu siç bëhet edhe një herë tjetër. U shprehet se ky ishte një vendim për të mos u paraqitur atje si kryeministër në detyrë, për të shkruar si një person i lirë dhe për të mos ndikuar në fatin e popullit të Kosovës, duke ai lënë kështu në dorë edhe një herë sovranit të lirë zgjedhjen. A ishte vështirë për ju të hiqni dorë nga ky post? Nuk kanë qenë momente të lehta edhe vendim ta quajmë ashtu i lehtë. Ftesha për herë të tretë pas 2 proceseve gjyqësore, 2 vendimeve liruese të një instancë më të lartë të drejtësisë. Ishte vërtet e padrejtë pra një ftesë. Edhe kjo ftesë erdhi pas presioneve të mëdha ndërkombëtare, sidomos, po edhe tjera, që të lëshojmë pe ose të hekim dorë nga disa qëndrime drejta të Kosovës. Njëri nga këto ishte qëndrimi i mosndarjes Kosovës, qëndrimi i Kosovës për të vendosur tarif për mallat serbe, në këtë rast serbe dhe bosnjë, po serbe me fokusim. Dhe kishte edhe tema tjera të vendit, të cilat e kishin ndjeshmërinë e lartë, edhe për cilat Kosova, qeveria e Kosovës, kryeministri i Kosovës, në këtë rast mbajtëm qëndrim parimor në interes të vendit. Pra jo kundër askujt, po në interes të vendit, në interes të Kosovës. Pra po thoni që ftesa në Hag nuk ishte thjesht një ftesë ligjore, por ishte më shumë politike? Mas pakti ka ligj këtu. Do të thotë në konstelacionin që atje ndodh, edhe në përballjet që kemi pas për tema tash tranzisht të madhe për vendin. Jo edhe në gjatë kësaj periudhe qeverisë 2 vjeçare, disa tema që kishin mbetë pezull gjatë u vendosën. Për shembull, është rasti Trepçës. Trepça është një pasuri e madhe globale, pra globale. Në Evropë është e treta, në botë është e peshta, me rezerva minerale të jashtëzakonisht kërkuar në treg me çmim të garantuar. Pastaj situata me ushtrinë, territori, pra kufit, sovraniteti i vendit, ushtrimi, sovraniteti i rendit dhe ligjit në veri, edhe taksa për mallat serbe, që nuk është vetëm taksë, se bëhet fjalë për qindra milion për influencë ekonomike në Kosovë nga Serbia. Pa ata qindra milion të influencës ekonomike, pra të Serbisë në Kosovë, Kosova është më e pavarur, më sovrane, më e lirë, edhe është më vetvetja. Edhe kësaj pra ardha e kësaj ftese ishte vetëm veprimi i funit për me e marë, po e quaj ashtu, aminin ose bekimin tim kundër interesave të vendit tim. Po unë nuk zgjodha realisht, unë s'kisha zgjidhje, unë s'mu isha me pranue me udhëheq vendin, i shantazhuar me ftesë një gjykate që të rezultonte ajo me dobësim të Kosovës, pastaj me dobësim të sovranitetit tonë, edhe njëkohësisht paraqitja ime si kryeministër para hetuesve të huaj do ta lëndonte sovranitetin e vendit. Pra nuk je më sovran, kryeministri, unë jam për shembull kryeministri i Kosovës, se ne jemi sistem parlamentar. Vendi udhëhiqet nga kryeministri, është komandant i ministrit mbrojtjes, është komandant i ministrit të rendit, është komandant i ministrit drejtësisë. Pra që edhe imagjinoni ju e prori më i lartë, edhe në këtë rast i drejtësisë, edhe i rendit dhe ligjit, edhe i sigurisë, edhe i inteligjencës, se me nënshkrimtimin unë e mbroj drejtorin e inteligjencës, tani unë të jemi i hetuar dhe i dyshuar. Atëherë dëmtoj shumë shtetin,
do pse isha Kosovën para Serbisë, para rajonit, jam detyruar me dhënë ndërheqje. Por me rastin e dhënies ndërheqjes jam kujdes që të mos halo këtë vendim në dorë të gabuar. E kam kthyr te populli, te sovrani. Nuk kam thonë që jap ndërheqje dhe le ta merr kushdo. Pra nuk folet, nuk biseduat as me koalicion? Ja, nuk e kam bërë këtë si manovrim politik për të rujt pushtet, po e kam bërë si veprim me rujt Kosovën, edhe vendimin ja kam kthyr sovranit. I kam marrë edhe rreziqet, se sovrani vendos lirshëm, edhe e kam marrë rreziqet që vendos sovrani si ta vlerëson. Fakt, ndërheqja juaj, ashtu siç e thatë edhe ju, u hapi rrugë zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë. Zgjedhje këto të cilat nga ana e sovranit ndoshta nuk sollët fitoren që ju deri diku kishit menduar, si e pat zgjedhjen që bëri populli i Kosovës në zgjedhjet e parakohshme? Mendoj që sovrani ka vendosur shumë mirë, shumë drejt. Ka shku për ndryshim, edhe mendoj që ndryshimi në Kosovë është i nevojshëm, pra është i nevojshëm ndryshimi. Edhe mendoj që të gjitha ato agenda kundër Kosovës, ose ato plane që me e dobësu Kosovën kanë dështu, me këto zgjedhje është forcu Kosova, ishin zgjedhjet më të mira, demokratike të mbajnë të lira, ka ndodhur ndryshimi, edhe të zgjedhurit e sotëm ose fitues të zgjedhjeve, janë me duar të lira, nuk kanë pengesha, dhe s'mund t'i kurzojnë dhe shantazhojnë kundër interesave të vendit. Besoni të një koalicion qeverisës si vetëvendosja dhe LDK-ja, besoni tek ndryshimi që... Unë kanë dilemat e mia për qëndrimet e zotit Kurti, që realisht ka dhënë disa sheja të ndrimeve, po e quaj ashtu, gjimnastikore, se rasti i mallrave serbe ishte ndër ata të parë që e kanë ngritë zonin kundër mallrave serbe në Kosovë, ndërsa tani thotë se do ta heq taksen, ose simbolet, ose shumë çka tjetër, por prapë mendoj se sovrani me këtë rast e ka dorëzuar mandatin të ata që i kanë fituar zgjedhjet, edhe mendoj se duhet t'ju jepet mundësia për punë, pra atyre që i kanë fituar zgjedhjet. Nga pozita ime do t'i përkraj kur punojnë të mirën e vendit. Pra, aty ku punojnë, bojnë punë mira për vend, do t'i përkraj. Pra nuk do mungojnë ndoshta mbështetja ndaj tyre? Në çdo temë të interesit nacional nuk jam opozitë. Në asnjë temë të interesit nacional të Kosovës, aty ku forcohet Kosova, nuk jemi opozitë. Jemi ne nuk e kemi krye shtetësinë tonë që ta kemi luksin e një opozite ta quaj deri në shkatrim të vetës. Ne duhet bëjmë kujdes, ne opozitën kryesore e kemi Serbinë ende, edhe është agresive kundër nesh. Kemi edhe armiq tjerë, duhet bëjmë kujdes si Kosovë. Në fakt, do të ndalesha pak edhe tek koalicioni me cilët ju morët pjesë në këto zgjedhje. Mendoni që humbja, nëse mund ta quaj kështu, pra mos fitoria nga ana juaj, kështu të bënte edhe me partinë me cilët ju bët koalicionin, pra ishte një koalicion zhgëlqyes apo fitues për ju, par në aspektin tuaj? Është e padrejtë me atribue fatin e keq. Duke qenë që s'fituan asnjë deputet. Një partneri, ata nuk arritën në një rezultat mirë edhe mbje keq edhe për ata edhe për ne, por duhet kërkue pra porosia, si qani nuk është se nuk më ka respektu populli i Kosovës. Në një situatë, kur unë u ndodha kundër gjithë botës, pra jo vetëm armiqve tradicional, po unë isha në kundërshtime edhe me aleatet evropian, në raste të caktuara me aleat tjerë, krijova edhe kundërshtimet brendshme, rajonale, prapë 100.000 njerëz të Kosovës, me votën e tyre më qëndruan afër. Pra, asnjëherë kaq shumë. Hera parë që kam marrë kaq shumë votë. Dhe pse vendosët të hiqni dorë edhe nga votat që besuan? Deputeti, nuk kam heq dorë, unë jam kryetari deputetëve të aleancës, jam kryetar partije, jam edhe kryetar edhe i kryetarëve të komunave, se kemi 7 komuna udhëheq aleanca, nivel veni, kemi bashkëqeverisën disa komuna tjera, por edhe kam obligime ndaj partisë që nuk kisha kohë, përderisa isha kryetar qeverie, nuk isha kohë me kry shumë punë të mira që do të mi kry për partinë, pra në reformë. Kemi filluar një reformë në brendshme, është hera parë që do të aplikojmë një delegat një votë, nuk do të ketë emnime, ex officio, asnjë zyrtari aleancës, nuk do të mbanë përgjegjësi nëse nuk është i zgjedhur. Pra vetëm të zgjedhurit do të mbajnë përgjegjësi. Kjo është një formulë e re e punës, edhe kem filluar veç me këtë.
erdhi kjo formulë pas kësaj disfate, apo ka qenë menduar edhe më përpara? Ti thëmë dhejtë ne, kjo ka qenë dash ndodhë ma heret, po në ndodhen shumë procese dhe nuk arritshim me u marë. Tani me shpresën që do të kem kohune, pas që dërzoj detyrën, se ende se kam dërzu, si kur e sheni, më do të ende me punu. Po, jemi pikërisht në zyrën e kryeministit. Ende më do të me punu, po në moment që dërzoj detyrën, atëre kohën në tanë shi do t'ja kushtoj aleancës për ardhërinë e Kosovës. Fakt edhe një zgjedhje tjetër e juaja kjo që vazhdoni të mbeteni akoma kryeministër detyrë, pra edhe pse nuk janë certifikuar zgjedhjet. Në basë ligjit jam i obligu, nuk guxoj me lënë vakumin institucional, ta zonë sot kur po flasim, në Kosovë funksionon çdo aspekt i jetës. Fëmija shkojnë në shkollë, rendi dhe ligji, policia krymë punë të veta, si një kësin veri, me qëllim e thëmë si... Nuk ka ndonjë, mund të themi, asnjë tronditje. Në funksionim të shtetit nuk kem leju me ndodhë deri në formimin e qeverisë re. Kur merë qeveria re, panë përgjësit. Drejsa se merë, ende përgjësit në bajmë ne. Duke qenë se fituesit janë të qartë, ta themi tani lëvizjave të vendosje dhe Liga Demokratike e Kosovës duke që do jenë qeveria e re e ardhshme, por jemi akoma me disa hendeke pas zgjedhore. Si ju duken, mund të themi, këto pengesa që po hasen rrugës, duke qenë se zgjedhjet vërtet duhet ta pranojmë gjithë që pak nga ato çfarë ishim mësuar të shohim të dyja vendet, si në Kosovë si në Shqipëri, ishin zgjedhje të lira demokratike, pra pati një pjesëmarrje nga qytetarët, pati një pranim nga pothuajse gjitha forcat që ishin të konkurruese në zgjedhje, nga ana tjetër pas zgjedhjeve filluan disa pengesa. Si shikoni? Kryesisht kjo është për faktin se brenda partive kandidatët e gëzojnë të drejtën bazë ligjit me kërku numërim. Ne do të bëjmë një reformë zgjedhore, bazën ligjore, pra të racionalizojmë kohë. Mos i humbim drejtat për ankesë ashkuj, po kohën të bëjmë ma të shkurt. Pra mujmë që në fatin 7 ditorë, të gjitha këto mu përmbyllë. Pra me qenë intenzive, edhe i kemi disa aspektet reforme që do t'i bojmë, jenë në basë ligjit, ne s'kem basë një ankesë. Aleanca për Arminë e Kosovës, me zgjedhje, asë një proces tjetër nuk e ka vunë pikpyetje. Në momentin që në kry zgjedhje, ka vendosë urani, ne kemi respektu që atëherë. Në fakt, doja të ndalesha te pika që kohët e fundit edhe nisma me AKR-n, në themi që fituan disa vende në parlament pas pranimit dhe vendimit të Gjykatës Supreme për votat serbe. Si shikoni, ju a duheshin pranuar votat e Serbisë? Ta shështirë të sekretarë qeverie, të komentarës vendimet e gjyqësorit, të organeve të pavarura, edhe po ne duhet të bëjmë një reformë të bazës ligjore, pra që të mos lojmë situatat këtilla të mujshme potenciale në të ardhmen. Pra është me rëndësi që kemi edhe rekomandimet e vëzhguesve, evropiane, vëzhguesve ndërkombëtar, të disa palë gjithë, na kanë dhënë disa rekomandime pikërisht për këtë fazën paszgjedhore, pra që të qartësojmë. Kjo çështja e votave të ne i thojmë nga jashtë, është e ndijshme se kjo nuk prek vetëm serbët e Serbisë, ta zonë qytetarët e Kosovës që tani jetojnë në Serbi, po kjo prek edhe shqiptarët jashtë Kosovës. Du të bëjmë kujdes të gjejmë një formulë që nuk cenojmë të drejtën e votës, të bashkombasve tanë, pra kudo që janë. Fakt, zoti Haradinaj, folëm për vetëvendosjen dhe lidhjen demokratike të Kosovës. Një nga pikat që lëvizja vetëvendosje dhe kryesisht Albin Kurti ka thënë që do bëj kur të vijë në pushtet, sapo të vijë do jetë zëvendësimi i taksës që ju keni vendosur me reciprocitet. Sa e mundshme mund të jetë një gjë të tillë dhe si shikoni ju këndvështrimin tuaj pra një zëvendësim ose një heqje të taksës, zëvendësim të saj me reciprocitet? Paktën duket e panevojshme me heq taksa, për shkak se taksa tashmë është pranuar prej palëve si vendim i drejtë, pra edhe prej bashkisë ndërkombëtare. Nuk do të ketë qeveria ardhshme kërkesë ose presion për heqjen e taksës. Se taksa u bë shkaktare dhe që ra qeveria dhe që shumë sanë, nuk besoj që do ta vazhdojnë këtë logjik, pra se është konsumu me dorëheqjen time. Taksa është konsumu, pra nuk ka arsye më me sakrifiku një qeveri të re për taksën. Do në është jo racionale. Edhe mendoj që s'ka nevojë zoti Kurti, zoti Osmani e kolegë tjerë me hek. Vendosja e reciprocitetit është e mirë, edhe unë e çmoj, por dënimi që i kemë bërë Serbisë se taksa është në dëshkim. Pra nuk është reciprocitet, taksa është në dëshkim. Shihni
në marrëdhëniet tregtare, në luftat tregtare që ndodhin, ishin i veprimet e Amerikës, vendos taks ndëshkuese ndaj disa regjimeve, ndaj disa vendeve. Kosova ndaj regjimit Beogradit, që është regjim realisht për Kosovën, është jashtëzakonisht armiqësor çështja e Beogradit zyrtar, e ka denu, pra ne e kemi denu, Serbinë me taks, pra nuk e shoh të arsyeshme me hek, e mendoj gabim me hek, edhe ndërsa vendosin reciprocitet e mirëpresh. Pra reciprocitet bashkë me taksën, pa heqjen e taksës? Jo, është gabim. Do të ishte vërtet një gabim tragjik për Kosovën. Në qoftë se do jetë një ngapa që do merret nga qeveria e ardhshme dhe ju do jeni në opozitë, do kundërshtoni një gjë të tillë? Po, gjithsesi. Po. Është do të ishte për mua është e pakuptueshme, nuk arri me e kuptu pse zoti Kurti që dikur me rinin e Kosovës janë mardhije duke bo prit kamionëve me madra nga Serbia, duke i shkaktu dame tregtarëve tonë, që ai madh kur ka hyrë në Kosovë ka qenë tregtarit tonë, duke i shkaktu humbje kompanive vendore, i ka rëzu, e tash me hek taksën e me lanë influencën ekonomike, e me i dëmtu produsët e venit, edhe me shpërbly regjimin e Beogradit, kjo është e pakuptim për mua, është jashtë çdo logjike normale që ta bën edhe nuk muj me besu që ka me e bë. Sa ka ndikuar vendosja e kësaj takse në ekonominë vendase, çfarë ka ndryshuar gjatë asaj periudhe? Patëm një vit pothuajse që po bëhet që kur është vendosur taksa. Shiç janë këtu në Kosovë ka plot profiter ti quaj ashtu. Profiter për shkak se ekziston një lobim i madh edhe i Serbisë, por edhe i palëve ndërkombëtare me minimizu rolin e taksës. Janë disa shpirt shitur këtu në Kosovë që vazhdojnë një kampanjë, gjoja se taksa nuk ka pas efekt në Kosovë. Tani, ju thëmë shumë thjesht, 600 milion euro janë të deklaruara në dokumente si import vjetor për Kosovën. Çmimi në dokumente është gjysmë çmimi, se ekonomia e Serbisë e Kosovës dikur kanë qenë një ekonomi, edhe kanë integrim ndërsjellë. Bëhet fjalë për 1 miliard euro, pra, që nuk ka hyrë nga Serbia në Kosovë. Shumica atyre madrave që kanë hyrë nga Serbia në Kosovë, kanë mujt me u prodhu në Kosovë, se është ushqimore, ndërtimtari. Ne edhe tjegullat i kemi importu nga Serbia, a prodhojmë këtu. Ne edhe tullat për mure i kemi importu nga Serbia, a prodhojmë këtu. Pra, është hera parë në historinë tonë, si Kosovë, që ne marrim pjesë në ekonominë tonë. Ne kemi qenë vetëm treg i Serbisë. Pra, mallat tona s'kanë mujt me i bo konkurrencë, kanë qenë ma vonë, kanë qenë pa përkrahura, në vështirësi, ata kanë pas një stad ma të avansum, edhe vetë ne fare s'kemi egzistu si ekonomi, ne kemi egzistu vetëm si treg. Për herë të parë, në historinë ekonomike të Kosovës, Kosova merr pjesë vetë në ekonominë e vetë, pra na po bojmë ekonomi, po prodhohet vend, po shitet në vend. Është rrit edhe importi nga Shqipëria, njëkohësisht kompanitë e Shqipërisë kanë investuar në prodhim në Kosovë. Pra nuk është vetëm malli që vjen nga Shqipëria, po të gjitha ato kompanitë Shqipërisë që operojnë në Kosovë kanë investuar në prodhim, pra janë aksionar, janë pronar, operojnë nga Kosova. Kjo është diçka që ta quaj ashtu si me arpe i qielli. Pra kjo është mrekullia që i kanë ndodhur Kosovës, po mos harrojmë ata që kanë humbur 100 milion. Serbia në këtë rast, po edhe palë tjera të interesit, vazhdojnë me shtije pare shumë në media, edhe vazhdojnë me ble shpjeta të Kosovës, të shitun, realisht, për analist, gazetar, lobist, NGO, që vazhdojnë me thënë se nuk fitoj Kosova të i taksës. Okej, e dim se i keni marë pare të Serbisë, vazhdoni me i marë, është si rasti kur ishte ndarja. Ata që e shtyshin ndarjen, kanë shti pare në media edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Kanë mëri me kriju lobe, kanë mëri me kriju opinion. Pse jo? Është njëjtë çështja e taksës sot. Ata që shtin pare me minimizu taksën, është se kompanitë serbe, përmes ndoshta edhe ndonjë partnerit të Kosovës, që kanë humbur tani, bojnë çmos me dobësue argumentin e taksës.
Fakt, zoti Haradinaj, nuk kanë munguar edhe zërat që mandë kësaj takse, një farë mënyrë është hapur rrugë edhe mënyrës ilegale të futjes së mallarave nga Serbia në Kosovë. Mirë, po ne po flasim për dy temat ndryshme. Ajo është çështja e rendit dhe ligjit. Atëherë duhet me shtinë burg, policin, doganierin, cilin do zyrtar që e ka leju. Por, prapë janë dy tema ndara. A ka ekzistuar ndonjë rast i tillë, ka pasur paktën gjatë kësaj periudhe ndonjë, mund të themi ndonjë rast që ju ka rënë edhe ju ta hetoni nga... Policia janë, inteligjencia, hetusit e ndryshme, prokuroria, bojnë punën e vetë. Shin ju, shin veri. A bëhet fjalë për trafik prej Maqedonisë, prej Shqipërisë, prej Maligji, prej Serbisë, e bojnë punën e vetë. Ka trafiqe në Ballkan. Nuk muj me thonë që nuk ndodhë me hy diçka pa... Pra është e pamujshme me thonë në te, se e di që jetojnë në Ballkan, por ajo është temë tjetër. Ata janë, atëherë dikush ka faj, atëherë gjeje fajtorin, kush po e lejon kontrabandën. Nëse është dogana, futin burg. Nëse është dikush tjetër, futin burg. Por taksa nuk e ka rrit kontrabandën. Kontrabanda është një situatë me cilë ti dush mu përballë gjithni. Kontrabanda, trafiku, i qenieve njerëzore, trafiqet tjera, ato janë probleme që na duhet t'i trajtojmë. Edhe unë i marrë seriozisht ato, i ka marrë Kosova seriozisht, edhe kemë vendosë edhe brezhin e Gjelbert me Serbinë e kontrollojmë me policisat. Edhe i keni pa rastet kur i kemi në zonë, besoj keni pa në media, kur i kemi ndalu, kur i kemi tregu se Kosova është një, Pandava është një treg edhe një jurisdikcion. Por gjitha këto bëhen, sigurej, gjitha këto janë pjesë e kampanjës. Pra, që një situata mjaft e thjeshtë. Kosova është ekonomia, territori është i vogël. Ekonomi nuk është shumë. Na kemi buxheti ynë është 2.3 miliard. Serbia shet 1 miliard në Kosovë. Kur janë dalë këtë 1 miliard Serbisë, që shumica është ushqimore, imagjinoni çfarë hapësire i krijon, imagjinoni sikur në Shqipëri, për shembull, ju ta keni partnerin kryesor një vend për ushqimore. Ditën që janë dalë ati, ushqimorët e Shqipërisë, ku janë? Ku janë? Si do të ndohen me to? Çfarë hapësire, çfarë mundësie, çfarë profitimi, çfarë rritje të kapaciteteve, çfarë. Kjo është e vërteta e taksës në Kosovë. Këto u them me argumente, pra. Mund të shkoni bëni një fushat, bisedoni me prodhuesit e Kosovës. Mu më ka thonë prodhuesi, a mu e marrë vetëm 30 ditë taksën. Tash pse, po e majtë të 30 ditë, ta unë hapi po gojnë e ri, fabrikës. Pra ka ndikuar pozitivisht. Ju përmendet vetë që vendosja e taksës nuk është pritur mirë, në fakt jo vetëm ndoshta nga kundërshtarët tuaj politikë, ta themi opozita, por nuk është pritur mirë as nga miq ose kundërshtar rajonal. Ka qenë edhe vetë kryeministri Rama, kryeministri i Shqipërisë, një nga politikanët që nuk e ka përkrahur vendosjen e taksës. Mbaj mend këtu në samitin e Berlinit, ju keni zhvilluar që keni pasur deri diku edhe një presion për të hequr këtë taksë. Çfarë mund të na zbuloni? Çfarë mund të na thoni rreth kësaj pjese? Po, tani është e kuptueshme ndoshta që të kejet mirë kuptim ndaj palëve, qoftë ndaj president Macron, ndaj kancelarës Merkel, dhe unë jam i respektueshëm. Nuk ka mungesë respekti për asken. Por unë jam i zgjedhur me mbrojtje interesat e Kosovës, të 2 milion njerëzve që jetojnë këto. Edhe veçanërisht mos me lejuar këto interesa me u dëmtu prej Serbisë, se Serbia është aktive me na i dëmtu këto interesa. Është e pamujshme për mu me hek taksën, se është kushzim nga Serbia. Imagjinoni çfarë poshtrimi do të ishte, ti thot dikush Shqipërisë, do ta bëjsh këta. Edhe Shqipëria mund të tiru me e vë. E kupton, Serbia që është armiku i ynë gjithë shqiptarëve realisht, e ka vu kusht, ka thonë nuk ulem në tavolinë me ju pa e hek taksën. Serbia që ka vra 10.000 njerëz, që ka shkatru këtë popull, Shqipëria e din që ne jemi detyruar gjithë me ikë prej Kosovë e marrë në Shqipëri, gjatë luftës. Tash Serbia vendos kushte. Edhe udhëheqësit shqiptar e marrin këto si diçka normale, po bën me u suspendu taksa. Nuk suspendohet taksa, nuk heket taksa, derisa nuk në njeh Serbia. Ky është qëndrimi parimor e dikujt që s'ka ka shkon. Unë e kam bërë prej zorit taksën, jo prej qefit. Prej zorit e kam denu Serbinë se Serbia na rrezikojke edhe sigurinë e brendshme, edhe sigurinë e jashtme. Edhe të rumë e denu. Kjo ka shku kështu, edhe sipas meje taksa kam mbjetu.
Nuk ka me hek as kurdi, as Osmani, as kërkush. Taksa është ma shumë se taksë. Është ndërprerje e influencës ekonomike, financiare, ju dini që ka bën parja ekonomia, ju dini ai që ka investuar në Shqipëri, ndikon në çdo nivel. Imagjinoni sa shumë është fuqia financiare ekonomike e Serbisë në situatën kur ka tregti të lirë me Serbinë. Unë e kam ndërprej ata, nuk ka influencë Serbia ma në Kosovë. Ata paguajnë ka pak këto mediat e shitna, këta shpitat e shitun i paguajnë ka pak. Mercenarizmi vazhdon. Po nuk është në rregull me dëmtue veten për dikon që nuk don. Është gabim me dëmtue vetveten, ekonominë tonë, interesin tonë për çka? Do në pa logjikshme. Nuk është dot as kërkesa e ekonomisë Rama në këtë rast ose presioni? Jo, ishte i qartë, kërkesa ti ishte e qartë për çu vendime, po kuptohet, pozita ime ishte e tillë që unë s'kisha ku me shku, pra ishte presion edhe i palëve ndërkombëtarëve dhe i tij e gjithëve, po gjithë e kanë marrë shpjegimin që unë nuk e gjeta dhe nuk kam me shku. Në fakt, nga kryeministri Rama ka pasur një deklaratë që presidenti Macron nuk ka kërkuar heqjen e taksës në këmbim të liberalizimit të vizave. Po jo se presidenti Macron nuk ishte ndaj tregtar aty, nuk shit ke viza. Me shit me taksi, jo, pra është jo serioze ajo. Po atëherë pse se boni ndaj tregti edhe me Macronin me hap negociatat, është jo serioze ajo çështja është. Ne vizat do t'i marrim, që e kemi proces edhe, po i marrim. Si po shkon procesi liberalizimit të vizave me që po shiqa është në fazën... Ka pasur premtime, le të themi... Po premti, shiqa evropianët nifen për këtë situatën e ngadalt të vefrimit, por jemi në proces më të sigurt mujshëm me i marrë, shpejti. Pra, nuk menoj që është muj, ma janë javë në pyetje të marrja e vendimit, intensivisht punojmë. Jeni në bisedime me ndërkombëtarët në këtë rast? Po punojmë intensivisht, po është proces tash profesional që s'kam zdu me ekspozuar në publik, po jemi në proces të punës me i marrë. Jemi duke finalizuar aspektet, po e quaj funksionale, të pas vendimit, që kur merret vendimi, si me funksionu liberalizimi. Ne ata po bojmë. Pra, teknikisht, po e përgatishim situatën që kur ndodh liberalizimi me funksionu, mos me pas asnjë gabim, mos me ndodh asnjë keq, ata po bojmë. Në fakt, ndarja taksës le të themi që është vetëm një pjesë ose vetëm një nga problematika që ka shoqëruar edhe këtë rrugtim tuaj në politik, por edhe të ardhmen e Kosovës dhe situatën e saj. Shkëmbimi territoreve mbetet një pikë kyçe dhe kulminante që ka ngjallur debat her pas here brenda Kosovës, brenda rajonit, madje ka ushtyrë një çështje shumë të diskutueshme. Ju keni thënë që ka një marrëveshje, ka një bashkëpunim, le ta quajmë kështu, mes Vučić, Thaçi dhe Ramës për një shkëmbim territoresh, një pazar, ku Kosova dhe Serbia pra gjejnë atë marrëveshjen që ta duan, por me shkëmbim territoresh, marrë territoresh nga Kosova. Sa vërtet është kjo gjë? Mendoj që ka pas shumë investim në këtë drejtim, politik edhe gjithanshëm. Edhe ka qenë projekti më i rrezikshëm, më i gabuar për shqiptarët, për drejtën tonë historike në Ballkan. Për ato që na takon në Ballkan, Kosova dhe Shqipëria, nëse Kosova një ditë është krejtësisht e lirë, edhe vendos për union me Shqipërinë, është bashkim, është diçka e mirë, por që të coptohet Kosova, tani të ndahet, gjë në emër të një bashkimi, do të ishte tragedia e radhës për shqiptarët, si rastet që kemi tragedi tjera që na kanë ndodhur para 5-60 vjeçë përpara, edhe pra ta jemi ndamë, kështu si jam. Edhe do të ishte një tragedi edhe do të shkaktonte edhe lufta e konflikte. Edhe si jemi të përgatitur për ndonjë luftë e tillë. Për fat mirë kemi mri me demasku, pra me nxjerr në dritë, me ndal këtë projekt kaq të rrezikshëm, kaq të keq, kaq të dëmshëm për shqiptarët. I falenderoj gjithë që kanë punu, kushdo që kanë ndihmuar, sado që kanë ndihmuar, po nuk ka qenë as thjesht me u përballë me këtë. Do të për mua ka qenë tepër vështirë si përfaqësuesi i Kosovës në të rashëvetaj qeverisë dialogun e Kosovës me hek nga zonja Mogherini e me kalue në tavolinë e kancelares Merkel, e cila ishte më e vendosura kundër lëvizjes kufive. Edhe kur është arrit kjo afër mua ka qenë ta quaj ashtu fitore epokale, ta quaj shekullit besoj. E falenderoj edhe Washingtonin zyrtar për këtë mirëkuptime që kanë treguar në vazhdimsi. Çfarë ndodhi me qëndrimin e zonjës Mogherini? Duke sikur kishte disa luhatje?
Ja, ishte e kyqur direkt në diskutimin e shkembimit territoreve. Tavolina e saj ishte tavolina ku gatueshin hartat tjera. Pra ka pasur pazare të qarta thonë? Shio. Ka lëviz. Ka qenë proces i avancuar, shiqoni. Unë kam marrë dhe në Shqipëri me dhënë shpjegime, në media, në shpjegime zyrtare, kam kërku ndimen e gjithve, edhe mendoj se këtu si kam jemi të regu të zatë pra shqiptarët në Shqipëri, në Kosovë, kudo që jem diasporë, falenderoj diasporën në Amerikë, kanë qenë shumë pra, edhe i falenderoj gjithë, edhe mendoj se këtu si kam kem të regu që jemi të zatë, pra nuk mund të dikush me na dëmtu pa vullnetin tonë. Pikërisht lidhur me këtë çështje, ju keni përmendur para disa kohësh edhe një shifër parash që është ndarë mes tre alatëve kryesorë në këtë çështje, le t'i quajmë. Keni marrë akoma ndonjë ftesë nga gjykata, duke qenë se kryeministri Rama është shprehur se mund t'ju padis, do ju padis, përderisa nuk e verifikoni atë çfarë keni thënë ndaj tij që janë bërë pazare dhe janë shpërndar para, le ta quajmë kështu, për këtë ndarje territoresh. Për çdo gjë që flas qëndroj prapa asaj që kam fol. Në gjykata po ashtu qëndroj prapa asaj që kam fol. Edhe para historisë qëndroj prapa asaj që kam fol. Pra i qëndroj asaj. Veriu i Kosovës është zona minerare. Është zona e tretë më e pasur në kontinentin tonë, në Evropë. E peshta në nivel global, në këtë globin, për rezerva minerare që ka, është mbi 10 miliard profit. Profit, jo qarkullimi, kur shitet këtë procesi, po vetëm profiti, me çmimet e sotshme të tregut. Ajo lande parë, sjell mbi 10 miliard profit. Ajo lande parë, në projektet e famshme, që janë maskimin-dare, se nuk ka shkembimi territoreve, ka pas me kalu në anë e Serbisë. Në atë moment që kjo kishë kalu në atë anë, Serbia kishë fitu 10 miliard euro pare. Ato pare që i kishë humë Kosova. Nuk e di në i kush i Kosovës, apo i Shqipërisë, a i kishë marë në një mënyrë të caktume. Por që Kosova kishë humë 10 miliard, me vedije. Edhe që përfitusi ana tjetër, a i kishë përbly këta, nuk e di. Pra këta s'mujnë me precizu në çfarë termash i kishë përbly. Por që ta din se cili shqiptar në glob, jo veç unë edhe Edi, po ta din çdo shqiptar në glob se kjo është e vërteta e veriut. Kjo është e vërteta e veriut të Kosovës. Pra, për këtë arsye edhe në luftën e dytë botërore, edhe në lufta tjera, janë vu flamojt aty. Një herë ka pas anglezi i pari, pastaj ka pas gjermani. Për këtë arsye u bë gati shkatrimi i Jugosllavisë. Trepça prej ardhjes time, a keni ndëgjuar më kanë duke fol e ku jo Trepça? Jo, e kom mbyllur diskutimin. Trepça është Kosovë 100%. 10 miliard pare nga të profitit, jo të çarkullimit. 10 miliard pare i kemi lënë në Kosovë. Definitivisht, duke shiqo, kem bërë këtë është punu me plan. Pra ja u kem prish tyne matematikat e pista, me knasi më të madh, me pasionin më të madh, me këtë zotësit që i kemi e që dim me punu, vefrimin e farë kemi votu ligjet e ushtrisë. Se ligjet e ushtrisë në drejta mbrojtje dhe drejta në territor. Jo se ne kishim një ushtri që mund të bëjshim në luftë madhe, po e kem drejtën me luftu. Me drejtën me luftu, e kem pa mundësu ndo një befasit forçave serbe në veri. Pas kësaj drejte në mbrojtje, kem vendos taks. Pra, e kemi nda të regun për e tyre. Dhe po ashtu, pas taksës, kemi kry Trepçën. Dhe unë e kemi lanë Kosovë. Të tri këto veprime, të janë të trijat themel kundër ndarjes. Edhe shumica e nervozhave që i kanë mu, i kanë se e kom prish këtë plan. Pra, e kom prish. Ata, dhe mu më kanë thanë, në tavolina, vendimarshit, e jo të vëgjel, mos shko kësaj rrugë se a dikush o mas saj. Kjo është punë e kryme. Mos u bë budall, mos u bë ashtu, po. Plot janë, nuk po du ma në detaje, po ku të kanë qef, në çdo gjykat, para historisë, para ndaj autoriteti, jam interesum, po nëse dojnë jam interesum me diskutu, me debatu, çka ka ndodhur, pse ka ndodhur. Ka edhe shumë gjëra tjera që publiku si din.
edhe që nuk ka dhe arsye me ditë, po që sa i përket kësaj teme, po qëndroj prapa asaj që kam thënë, kemi qenë të rrezikum për ndarjet të Kosovës, që do të ishte shkatërimi i Kosovës, e pa mujshëm mu bashku se nuk mbetet Kosovë kur ndahet, nuk është as Kosova as 17 shkotit ma. E do të kalojshim në rreziqe tjera si vend. Po projektin e MiniSchengenit, si e cilësoni, zoti Haradinaj, është folur shumë, madje kohët e fundit është bërë një temë e diskutuar në Ballkan, ku Kosova nuk është bërë pjesë e saj dhe në fakt tek MiniSchengenin shohim që për herë të parë presidenti Thaçi dhe kryeministri Rama ndahen në pikpamje, për herë të parë duket sikur po ka shkon kurkush, është ajo bardhëzi. Serbia mohon ekzistencën tonë. Serbia kërkon lëvizjen e lirit madhrave, pra me ma hek taksen, me shit në Kosovë. Se MiniSchengeni ato ka qarkullimin e njerëzve, të madrave, të ideve. Pa, unë po du Schengen, nuk du MiniSchengen. Kosova nuk don MiniSchengen, po don Schengen. Çka në kupton jo? Unë po du me Evropën. lëvizje të lirë drejt Europës. MiniSchengen s'kam nevojë. Schengen kam nevojë. Pra, me shku kabeja, me liberalizimi, hapja negociatave, këto po e du. Mini, jo. Pse? Për shembull, ne jemi Euroatlantik, Kosova. Jemi të përcaktuar për NATO. Alatët tonë kryesor janë Amerika, janë Evropa. Serbia i ka akomodu mirë prezencën, interesat edhe fuqinë ruso-kineze. Ne kemi viza ndaj shtetat sferus, Serbia s'ka. Hapja MiniSchengeni do të krijonte edhe pasoja për sigurinë e Kosovës. Bashkë për sigurinë. Është e pamundshme për ne mu kysh në MiniSchengen pa njohje nga Serbia. Është e pa kuptim. Pra, samiti i Ohrit, jo vetëm që nuk o respektu Kosova, nuk oftu presidenti Thaçi fare. E ka quajtur vetë përjashtim kryeministri Rama? Ma nuk e ka ftu, ata janë shku në taku atje, nohër, edi ka shku fare pa pyta vjen Kosova. Ose pa interesu që ka bëhet me Kosovën. Nuk oftu Thaçi me shku, fare. 24 orë për fara kanë thirrë në telefon, apo vini. Kështu ka shku, realisht. 24 orë për fara ka thirrë dikush ministrin e jashtëm të Kosovës, ministri i Maqedonisë, e ndoshta mënxje, Maqedonia ka respekt, Zaevi ka respekt për mua për Kosovën. Ndoshta ai ka thonë se negociere, hey, e çfarë bëj me Kosovën? Pra është diskutuar në mënyrë informale dhe janë është ofendim, nuk mund të më thirrë ministrin e shtetit caktuar, 24 orë për fara hajde se na po rrim këtu apo vjen ti. Nuk ka shans kjo me shku kështu. Është ne si Kosovë nuk e kërcënojmë BE-n me ndonjë alternativë. Ne nuk jemi pro-rus, nuk bëhem pro-rus. Ne nuk jemi pro-Kinës, nuk bëhem pro-Kinës. Ne jemi Euroatlantik. Ne rrim drejtimin tonë dhe nuk kemi nevojë për ngushëllim nga Beogradi. Pra s'ka nevojë na ngushëllu Beogradi, edhe nëse s'na hapen negociatat, edhe nëse s'na ndodh, pra ne nuk kërkojmë ngushëllim në Beograd. As nuk e kërkojmë shpëtimin në Beograd, e dim kush është Beogradi, për ne, për Kosovën. Nëse dikush Tiranë se din, Kosova e din shumë mirë kush është Serbia, kush është Beogradi, edhe për çka angazhohen ato. Nëse dikush Tiranë mendon se Beogradi zyrtar shtyn agenda ku akomodohen interesat e shqiptarëve. Ju mendoni se kjo ide vjen pikërisht nga Beogradi, sepse kryeministri Rama ka paraqitur si një ide dhe projekt të tip, pothuajse si një synim që ai ka thënë, pavarësisht nëse do kemi kundërshtime, ky projekt, ky MiniSchengen do bëhet. Po, ideja shqyqani vetëm që siguroj diçka. Dëvonjan, edhe Edi, edhe Hashimi, edhe Plat, dëvonjan, 200 vjet shtet është Serbia. 200 vjet aleanca ka me disa adresa të rëndësishme të botës. Ideja e ndarjes Kosovës është e Serbisë. Këta janë mundu me thonë që shkembimi territoreve është yni, rran është. Këta janë konë vetëm shërbim të idejës serbe për ndarje. Kush do që konë në shkembim territoreve, nuk i ka shërbim interesi shqiptar, po i ka shërbim një projekti që mbjeton gjatë në Serbi për me ta marrë dhe një copë. E kanë marrë toplicat një herë, sa një Kosovë kanë marrë andej, që shu kanë marrë shqiptarve në këtë periferinë e vetë,
që dihet botërisht që janë marrë territore prej nesh. Ky ka qenë hapi i funit i tashëm me ndodhë. Schengeni Ballkanik ose MiniSchengenin është iniciative Serbisë. Këta vetëm ngjynë ta, pra veç janë të ngjy. Kush do që po ngjynë është kanë ngjynë. Pse nuk u tregu aq entuziast Mali Zi? Për çfarë arsye? E shihni pra çapo flas. Nuk mundesh mua hedh malazezve. E njohin Serbinë. Nuk mund hedh Serbia atyre, nuk mundet Kosovës. Kisha lut me analizu më mirë Tirana zyrtare, agjendat e Beogradit. Bojnë kujdes. Pyetne, nëse s'na pyesin ne në Kosovë, ta pyesin Malin e Zi. Nëse vërtet nuk dojnë me i kuptue si janë, mundesh me pyet. Duke qenë se jemi pranë fundit, zoti Haradinaj, folën për këto temat shumë të rëndësishme të diskutueshme. Ajo çfarë unë dua të di në fakt edhe tani drejt fundit është se jemi në prag të qeverisjes së re, ne ju gjejmë sërish në zyrën e kryeministrit. Ju tha që do jeni një opozitë e fuqishme, nganjëherë dhe mbështetëse, por kritikuese kur është nevoja, por prisni ndonjë ftesë për postin e presidentit ose ndonjë post tjetër për sa i përket qeverisjes së ardhshme, jeni të hapur për ndonjë bisedim me koalicionin qeverisës? Ajo që i preshun është që ta implementojnë rezultatin zgjedhor. Ta duhet me implementuar, fitues. Nëse kanë interesim me diskutu me ne për implementim të rezultatit, jemi të hapur me diskutu si me implementu. Por nuk pres ndonjë ftesë të caktuar, por nëse kanë vështirësi, nëse kanë probleme, nëse kanë ato, është pse jo, mos me diskutu si bëhet implementimi, por nuk kemi ndonjë pritje ose ndonjë ftesë ose ndonjë interesim. T'ju them drejtën, për mua është më rëndësi që porosia është dërgu. Çka është porosia? Bashkia ndërkombëtare o mundu me shtrydh leadershipin e Kosovës gjatë, sidomos leadershipin e UÇK-s. Duke kërcënu, duke shantazhu, kanë bërë ashtu me presidentin Thaçi, kanë bërë me gjithë ne. U mendoj që dorëheqja jame ka qenë ai funi, kur ata e kanë marrë porosinë që s'muj na detyroni me asnjë instrument, edhe na vrani, Miloševiqi na ka vrarë. Miloševiqi na ka çu burgjeve 500.000 njerëz të Kosovës, po s'ka mujt me na detyru. I ka shtim me hangër çelçat e makinës, me hangër s'po di, po nuk ka mujt me dorëzu popullin e Kosovës. Vedoj që me dorëheqjen time, Washingtoni, Berlini, Londra, Parisi, Brukseli, po dhe Beogradi e ka pa që s'muj thënë shqiptarët e Kosovës, nuk mundesh me i thyje. Pra, mundesh me i myt, çfarë është ndaq? Miloševiqi ka prezon gjyzën be vend, ama me i thyje, me ja ndru mendën s'mundesh. Me këtë porosi që i kem qu, këta e kanë malet tash. Pozicione që vine, e kanë shumë malet, se o dërgu porosia. Mundesh me i myt, po s'mu ja ndron mendën. Kjo është ajo që ka ndodhur. Për këtë arsye shumë më rëndësi këta më ja fillu punës. Edhe unë ndihem fitues. Për faktin se ka triumfu pikërisht kjo doktrinë. S'mu i thënë shqiptarët, s'mu i the Kosovën. Nuk e ke deshtë Ramushin, e ke Albinin. Se ke deshtë Albinin, vjen edhe një edhe më Albin. Se do na tek amara një, po s'mu i detyro Kosovën, mundën shtru ndaj Serbisë, nuk munden forcat e mbrëmshme, as shqiptarët e Kosovës, nuk mundin me detyru këtë popullin e vet. Mu bo far diktatorë, afar me detyru mundën shtru ndaj Serbisë, nuk mundin vllazit e motrat tonë për rreth me na detyru ne me bo gabime e me dëmtu interesin nacional, nuk mundin as misht. Pra dhe misht e kanë kuptu që s'mundin na detyrojnë me bolshime ndaj armiku ton, ndaj Serbisë. Kjo porosi o që bardhëzi. Kur kush ma s'ka me pas dilema që s'guxan me ra front me interesin e Kosovës, se nuk ta aprovon populli i Kosovës. Pra, kjo është porosia. Nëse dëshironi me ditë pse ka ndodhur kjo që ka ndodhur se për 20 vjet janë mundu me disiplinu leadershipin e Kosovës, me dorëzu në një marrëveshje pa drejtë me Serbinë. Mos ka si rrezik. O kalua e rrezik, tash të shkojnë të merren vesh me Albinin, me Vjosën, me atë tjetrin. Albini, Vjosa i tjetri e ka gjetë më qëndrueshëm, kanë presedant, kanë shembujt e përparshëm, kanë konsolidimin si shtet, edhe përkrajnë, do ta kenë përkrajnë time. Pra, unë do t'i përkraj, me mbajt Kosovën e fortë, në raport me Serbinë, në raport me gjitha partë. Kjo është rëndësishme, në fakt, duke qenë se për te kundërshtive politike, le të bënë gjithë bashku forcat politike për cillat ndryshimin që edhe Kosova edhe Shqipëria e meriton. S'jam unë ma i disponum ndaj vendit tam
kur jam pushtet, unë e kam desh vendin tam edhe prej malit, edhe prej burgjeve, edhe prej pushtetit e prej opozitës, e prej qka do qoftë, që e du kombin tam ashtu, i du shqiptarët ku do që janë, në trojet e veta etnike në Balkan, atje ku jem, në venet botës ku jem, pra shqiptari është shqiptar, vlla e motër e kam vetëm shqiptarin, ai që fol gjuhën teme, me që kemi plot, ose partner, po vlla e motër e popullin tam, unë vazhdoj me i shërby pra popullin tam. Nuk ka rëndësi çfarë punë e bëj, a e bëj një punë fare. Do të kur s'komunal me një mu, veni tam, i kom ndihmu, kur s'kom pas asnjë vish një allti të keqe, alltina i thojmë bishterete s'keqe. Si që tani kemi ushtrin, kemi policin, kemi shtetin, kemi krejt institucionet, kemi demokracinë kaq të mirë, që e kemi rri, pra rotacioni demokratik me ndodh e kaq let. Ne nuk jemi, shiqani, mund vje këtë që në Shqipëri ka pas zgjedhjet një partijake. Ju siguroj, nuk është në rregull për Shqipërinë, nuk është në rregull as për socialistat, as për opozitën, as për askan. Edhe, po që, me në shemë... Por ishte një shuplak e mirë nga Kosova, le ta quajmë kështu. Shifne Kosovën, çfarë zgjedhjes të mira, të gjithë, pranu rezultati, respektohet baza ligjore, ankeshat, kryhen afati kohori ankeshave, zbatohet. Pra, kjo është një farë parashije që zori na ka detyru mu bëhet vetëdijshëm. Kemi përballë Serbinë, kemi probleme tjera, dhe ne nuk kemi gabu, pra nuk kemi dalë pej logjikave, kemi mbet në logjika reale, e si me u konsolidu Kosova. Edhe suksesi i Kosovës, një Kosovë e fortë, i bën shqiptarët më të fortë, e bën Shqipërinë më të fortë, shumë më të fortë. Një Kosovë e zhvilluar. Është fuqi e madhe për Shqipërinë. Eksplicit. Atëherë është e faktor Shqipëria, kur është një Kosovë e fortë, një Shqipëri me shqiptarë të latë për rreth, është e dopt. Një Shqipëri ku jetojnë shqiptarë të fortë, zhvilluar ekonomikisht, qëndrueshëm, me demokraci të mirë, me rendeligjë. Ajo është faktor pastaj. Aty ty vlefta te Macroni, te Merkeli, te tjetri. Po një Shqipëri me këtë latë për rreth, nuk ta bë dert kush. E fundit, zoti Haradinaj, a i besoni një bashkimi kombëtar? Po. Besoni që mund të realizohet? Po, besoj po. Po nuk është një folklor, pra një deklarative ku diun, në fut unë jam i bashku. Unë nuk e ndi veten ndangë prej shqiptarëve kudo që janë. Kjo është e para, do të thotë, nëse unë jam shqiptar edhe ne çdo gjuhë folem sot. Shqip, padyshim. Gjuhën më të bukur, le ta themi që e kemi. Patu një falenderoj për gjithë hapësirën, për gjithë kohën dhe për gjitha çështjet që i diskutuam së bashku, për sjell ndoshta edhe disa të pathona për publikun, jo vetëm në Kosovë, publikun shqiptar, për gjithë shqiptarët që na ndjekin, edhe ju urojmë suksese si kryetarja e AK-s, ndoshta ndonjë post tjetër që do ju shohim në të ardhmen dhe le të themi që le të shpresojmë që Kosova të bëhet një shembull për rajonin, paktën siç e ka nisur me këto zgjedhje që sapo kaloi. Edhe unë e kam të fundit, urim me festat e nëntorit. Faleminderit, ju keni marrë një vendim të fakt dhe ditës së djeshme që keni vendosur që data festa nëntorit, pra dita e 28 dhe 29 nëntorit, siç bëhet në Shqipëri, të jetë një ditë pushimi dhe festë zyrtare edhe në Kosovë. Një vendim ky historik dhe që duhet përshëndetur në fakt edhe nga ne. Faleminderit shumë, po. Dhe gëzuar festat. Faleminderit.